Shkoj banka. Do ma fal bankën ma shteti. S'ma fal. Po dua ta, unë jam burrë e grua në atë punë. Të të jap rrogën. Unë dua vetëm të më ndihmojë shteti se apo të dhash mollin në rrugë. Që punoja me orar pa orar. Edhe ik shikoj çfarë ndërmarrje është ku kemi punuar neve. Në mes të qepë Silakut, ik shikoj një ndërmarrje se si është. Keni rrezikuar dhe shëndetin Po, tuaj. dhe shëndetin e shikoj se si është shëndetin. Edhe me çanta bush të qelbur, kam jam butore me vitër, kam 22 vjet burrë e grua. Vinim me çu, Në rregull. halle vinim, se s'kishim ku vinim. Çfarë ju thon këtu? Pse ju është refuzuar paga e luftës? Po na dalin, kemi dërguar dy përgjegjësit atë djalin e Trapanit. Atje dhe s'po na vinë. Po ju jeni të rregullt ta paguani sigurimin Po, me ne, po, kemi 22 vjet sigurime, do me thënë na vajtë 870.000 si vjet, tash mos më takoj mua burrë grua të marrë një 400 lekë të bukëme. Modhi marrë të madhe të paktën të më ndihmoj shteti. Pale afe ndikoj. Afe ndikoj që është bërë. Der di çfarë ishte afe ndikoj. Si bëri tim shtyte karrocën. Sot të ba afe ndikoj me bashkë me të shoqin që qepte në rroba qepsi. 2000 lekë bluz. Mua të më ashtu. E sunan nga Zoti. Kush punon tani në familjen tuaj? Nga As familja. një s'kam as fëmijë burrë grua teja. Në atë ndërmarrje dhe modhi në rrugë, s'kam as fëmijë asgjë. Keni asnjë të As një të ardhur s'kam. Sa e vështirë është për ju? Sa e vështirë, ja s'kam bukë ta, ja kjo është e vështirë. Çfarë e vështirë është? Me e vështirë se kaq. Jam bosh deri në gryka nga katranën, që të banë. Me lista në për dyqane po marrim. Po dhe s'të japin tash Dyqani se do vdekët. Dhe dyqani nuk të ndihmojnë nëse duan para. Unë nga po i them, jo nga puna se unë dhe një vit kam, jo nga puna të mashura, afi tërë, dhe gjohë kam 20 kusur vjet, pa jo afendikoj tim, me gjithë afendikeshën, vrej më miu, si kur t'jetë futur, o ta përvëlloj të gjallë me, vrej për miu të fute, me gjithë të shoqin me kë kam rapa, që më odhi në rrugë që s'kam bukta sot tu, rregull, vrej për miu të fute, le të mesh nga puna, s'më pec, me rapa, nuk më pec, po fare, le të mesh nga puna.